Vabbè. Fuk ciu. Audi. Fuk. Tadei. Ciu novas. Fuk. Sobre mo bol, bol se ma mardi ve dionin bol. Vibra het izi da me zmu. Katra da te gjongs da ka temperatur. Të hongësha së pëjdiarin, të hongësha që ma thejeve rojtë, o, shfarë fëstoni. O, të hongësha fëstoni, pika pika, funka hangjere nika. Ku shkoj? Shfarë si, duramendi. O, shfarë si, ti mi kënë me të hongëra. Fuk, ka të latëm të anove qërë! Qërë! Qërë shtë bom? Ufa! Kata, fuk. Kush jetë?